Një vetëm kur vi bëhen votime, na kërkojnë o të bëjmë rrugën, të bëjmë këtë, të bëjmë këtë, asnjë gjë nuk bëhet për neve. Për ne fshatarë nuk pyetet njeri se ai gjallë si je. Fare. Do di për neve se jetojmë apo s'jetojmë në fshat. As qeveria, as deja, shejtana gjera më janë. Edhe qyteti ka sytë në fshati. Dhe qyteti gjeni i shkon aty, pensioni vjen ku do qefi atyre. Në 10, në 15, në 20, në 30, në muajin tjetër vjen. S'ka rregull këtu të neve. Këtu populli të përpijen kështu, të zhdukin, të vënë zjarr natën. Jo, më jo. O, po, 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 po. Të djegin, ore. Të dënojë të futit. Po Të djegin. ti po kërkon rrugë. Po, mos fol. Mos fol se jo mirë, u marrë lekur, jo mirë. Po si e mirë, rruga si Po u ishte marrë aty? lekur, ti mos fol se unë të djeg. Unë të përmëloj. E, kështu po të të neve. Pra armiku klasës. Më keq, se dje ishte pak tash jo të tërë. Ata që kanë ngrënë vazhdojnë të hanë si në atë kohë e në këtë kohë. E atëherë hanjë tash i hanë. Po e, çfarë bo kështu? Ne jam po kështu, oh, oh, ça jemi, ça jemi? Bëjmë një takim këtu, bëjmë një zgjedhje, a, e zgjodhëm, a, e zgjodhëm, çfarë populli të bëjë një zgjedhje ti këtu? A 70 vjetë të ta zgjedhim një këtë kryeplak, apo ta zgjedhim këtë diçka, apo ta zgjedhim këtë? I zgjedhin vetë I kryeplak? zgjedhin vetë ata. Nuk ka më zgjedhje në Jo, popull? jo. Votim në popull? Jo, ku ka popull më këtu, kush pyet për popullin më më? Ata kanë arrën, gurin, vulën, ding, ding, hajde ik. Hajde ka lali, hajde ja. Kush pyet më këtu? S'pyet njeri të neve më. Ne jemi të mbaruar, thjesht. Do të kuptohemi që të bëj diçka Rama, kryeministri, presim. Okej, mirë, thuaja më fal, babe. Atëherë çohu në këmbë se jemi në fund. E zëm se e ke kryeministrin kaq I afër. lutemi, i bëj thirrje kryeministrit të vijë, të na shikojë gjendjen Ja, e fshatit. unë edhe dy minuta sa ta mbyll. Dhe të bëj diçka për ne. Rasti i parë është rruga, të na bëhet rruga patjetër, rruga, ujit, dritat. Dritat i kemi shumë problem se është shtylla e tensionit të lartë mbas shkollës, ajo po na u shem, do vrasi fëmijët aty. Se edhe ajo është keq? Ajo është shumë keq, po të vesh ta bësh Jo, tash. të shkojmë tani direkt mbas Direkt të emisionit. shkojmë atje, do të vi ta Pra, shikoj ka rrezik kryeministri. shtylla të Po, bjerë? po. Ajo nuk e kam bërë fare vitje, të shkojmë bashkë ta Po bëjmë, pse ajo nuk është e në rendim. ankuar? Pse nuk jeni ankuar Jemi më parë? ankuar, po nuk pyet njeri për këtë. Po, ja japi fitim. Po, Neve na ka gjetur belaja. po, përse? Ma, këta pukuan të fshatit, Po. nuk na i lon ty në projës fare. Si Do vetëm leka. Shko atje zbrit, ti leka, unë leka, leka nuk na hyn. Shkojmë pra des, na çojnë në Vërdovë. Në Vërdovë. Pra ti shkon për në Prrenjas dhe ndalon rrugë më? Ndalon në urak neve, se nuk lejle policia ande. E të no shoferi, vapë, s'ka shoferi. Shkojmë për Pradesë, se do shkojmë se kam i sëmur, kam anë, Po, nuk e të për turne, normal, më arfukoni. normal. Në Vërdovë, e di ko shpika atje Po. ti. Atje ti zbresi, merr taksin, edhe ja 5.000 leka taksin, edhe ja 3.000 lek fukoni, 8.000 lek, 8.000, 16.000 vetë rruga. E kush e nxori këtë rregullore? Ata kanë Bashkia, mirë, bashkia, Bashkia, policia e ka. bashkia, se le Po Policia zbaton urdhra se bashkia. Shoferi shket nuk e le të zbresi, kam njeri aty, se pa kapi, Spitalin po ka nesër ti, ju nuk lënë të zbresit të spitalit. Qëto, edhe në që shkojnë në Paris e paguajmë dritën në Paris, pa kemi si ma për te, të të zbreshi në urakë, se no pukon në fshatit Pra ty tonë. nuk të lënë të hysh te bashkia jote. Jo. Po Po dritën, as këte, as këte, e s'ju dritën lënë paguajmë në aty, tash i zbresim në urakë, që e di ku është uraka aty, Po. aty taksia rigati. Këtu thot 5.000, 2.000 shoferi të 7, e 7 ishtë 14. Qa bëhet për këtë popull? Në është. Qa hodhën mo? Na sabotuan E emisionin. shkoj se qa bëhet apo jo? Se flasin dhe të bëjnë pak tym dhe të ajrosen më mirë. Të nderuar miq, folën troç banorët. S'kan rrugë ujë drita. 2026-ën ne kërkojmë të shkojmë në Europë. Kërkojmë të antarësohemi në Europë, sepse bisedimet i kemi nisur. Po si mund nisësh bisedimet pa rrugë? Si mund nisësh bisedimet pa ujë e pa drita?